Çifti më i përfolur i showbizit shqiptar Kiara Tito dhe Luiz Eli po kalojnë disa ditë pushime në Turqi. Këngëtari ka gjetur kohën që t'ju përgjigjet ndjekësve dhe pa dyshim që nuk ishte si t'i shpëtonte diskutimeve të fundit që po qarkullojnë në mediat rrosë se Kiara është atzën. Të gjitha këto aludime erdhën pas një fotoje ku ajo dukej me barkun e rrumbulla kosur. Mirë po Luizi e ka mohuar duke thënë se nuk kanë test shtatzënie, por Kiara nuk ka shfaqur simptoma. Këtu nuk kemi test shtatzënie, por nuk ka shfaqur shenja kështu të vjella e gjëra. Kiara nuk është shtatzën, ka sqaruar Luizi.